Lidhja hidrogjenore është një rast i veçantë i forcave dipolare të përhershme. Ai ndryshon nga ndërveprimet tjera të këtij lloji. Atomi i hidrogjenit nuk ka elektronë të brendshme, prandaj ai tërhiqet nga çiftet elektronike të lira në atomet më elektronegative. Çiftet e vetmuara të fluorit, oksigjenit ose azotit janë të përfshirë drejt për drejt në formimin e lidhjeve hidrogjenore. Lidhja hidrogjenore është një tërheqje e fort ndërmolekulare, vetëm 10 herë më e dobët se një lidhje kovalente.